Në Greqi vazhdojnë të qëndrojnë në shifra të ulta bilanci infektimeve nga koronavirusi. Kjo është fundjava e parë me masat të lehtësuara dhe grekët janë dyndur drejt plazheve. Lidhemi tani me Aleksandër Marku në Selanik. Aleksandër, mirëmbrëma. Sa të infektuar numërohen sot dhe si ka qenë kjo e shtunë në plazhet e Greqisë? Ndërkohë, Genta, mirëmbrëma nga Selaniku, ndërkohë që janë kryer të paktën 100.000 teste në të gjithë vendin gjatë këtyre 50 ditëve, sot kanë rezultuar vetëm 19 raste pozitive me COVID-19, në total 2710, dërsa kemi dhe një humbje jete. Është ulur ndjeshëm numri personave në terapi intensive, vetëm 28 numërohen sot. Ndërkohë ka shqetësim tek autoritetet sa u përket mbledhjes të rinjve në sheshe të ndryshme të qyteteve të mëdha të vendit. Madje dje në mbrëmje janë krijuar incidente në Kipseli të Athinës, ku policia është konfrontuar me rreth 250 të rinj gjatë orëve të vona të natës dhe janë kryer dhe 36 shoqërime. Ka një frikë se mos ka kthim pas nga autoritetet, ndaj ato kanë filluar një fushat të re informimi në këtë fazë të dytë të lehtësimit të masave. Kjo ka bërë që bilanci i ulët, pra që Greqia të jetë si vendi preferuar i medjave të huaja sa i përket turizmit në muajt e verës, madje sot Kathimerini ka publikuar dhe një plan që po shqyrton qeveria greke sa i përket masave në kundërshtim ato që ka dëgjuam nga kolegu Manaj. Flitet se për të gjithë ata që do të duan të vinë në Greqi si turist, duhet 3 ditë përpara të kryen testin e COVID dhe të kenë rezultati negativ, pra kjo do tjetë pasaporta shëndetësore e hyrjes në Greqi për të gjithë këta turistët, dhe më pas do të ketë protokollet të veçanta nëse do të ketë një rast pozitiv në hotelet ku ata do të rinë. Greqia pret edhe planin e Komisionit Europian në 13 maj, i cili do t'japë, si të thuash, direktivat se si do t'jenë udhimet me avione, trena dhe anije gjatë drejt hoteleve greke. Gjithashtu duhet të thënë se në qoftë se kufit e brendshëm të Bashkimit Evropian do të hapen në javët e ardhshme, përsa i përket kufive të jashme, ato pritet të pak të ngështu bësot e njohur këtu në Greqi, të rinë të mbyllura deri në 15 qershor. Genta. Aleksandër Marku, falenderoj për informacionet live nga Selaniku.